Vucic, Kosova do të bashkohet me Shqipërinë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vucic tha se është absolutisht i bindur se gjëra do të zhvillohen në drejtim që sipas tij e ka paralajmëruar presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ku ka folur për mundësinë e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë. Jam absolutisht i bindur se gjëra do të zhvillohen në këtë drejtim. Ne do të reagojmë në mënyrë serioze dhe të përgjeshme, por të ashpër dhe të vendosur, ka thënë Vucic. Ditë më parë, presidenti i Kosovës Thaçi tha se po krijohen rrethana të reja, të cilat sipas tij e ofrojnë bashkimin e Kosovës me Shqipërinë si zgjidhjen më të mirë, por Vučić tha se komuniteti ndërkombëtar e ka siguruar një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Para 3 ditësh ja kam thënë përfaqësuesve evropian për këtë që po më pyesni, bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë, dhe ata më kanë thënë: "Aleksandër, kjo nuk do të ndodhë. Ne nuk do të lejojmë kurrë." Tha Vučić, por shtoi se pikërisht këto deklarata janë arsyeja pse i beson se një gjë e tillë do të ndodhë. Kosova qysh në vitin 2011 është në proces të bizetimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, por procesi ka ngjecur qysh në fund të vitit kaluar për shkak të taksës që u ka vënë Kosova prodhimeve të importuara nga Serbia.